Do fillojmë në child's pose me ijet e themrat, gjunjët pak të hapur, krahët të shtrirë përpara. Mund të vim në majat e gishtave të duarve dhe të aktivizojmë pak më shumë supet ose të relaksojmë krahët plotësisht. Vim pak frymarrje të thella këtu, duke marrë frymë në bark. Barku është relaksuar. Kur t'jemi gati ngrem kokën, shëm drejt duarve dhe shtym shpatullat si për duarve, afrojmë pak gjunjët me njëri tjetrin dhe poshtë ijeve. Me frymarrje arkojmë shpinën, shojmë lart në cow pose, në frymëzirje rumbullakosim, shojmë drejt barkut në këtë. Vazhdojmë me përkulljet e shpinës për pak, me frymarrje arkojmë dhe me frymëzirje shumë të nga darta rumbullakosim. Lëvizim të gjithë shtyllën kurrizore deri te qafa, marrim frymë. E nxjerrim, shtyjm kurrizin lart drejt qellit. Marrim frymë, harkojmë. Nxjerrim gjoksin me skrave në frymëzirje rumbullakosim, shojmë drejt barkut. Në ngadalë gjuri e djathtë vjen përpara mes duarve, gjuri majt direkt mbrapa, ulemi me kujdes. Drejtojmë këmbën e poshtme, këmbën e majt, dhe pastaj do përkullim kokën nga e majta. Dora e djathtë qëndron në tokë, dora e majt si për kokës. Bëjmë streçimin e anës të djathtë të qafës. Qëndrojmë për pak, frymarrje mundemi të mbajmë shpinën sa më drejt dhe vertikalë. Frymarrjet vazhdojnë të thella të nga dalta. Drejtojmë kokën në qëndër, ngrem kraun e djatht, bryli vjen direkt pas kokës, e mbajmë me dorën e majt, dhe pastaj përkulemi nga e majta, në mënyrë që të streqojmë ansoren e djatht të trupit. Mundemi të mbajmë gjoksin të hapur lartë, dhe të tërheqim bryllin e djathtë sa më shumë drejt qëndrës, ose drejt anës së majtë. E mbajmë jenë e djathtë në tokë ndërko. Me nga dalvim në qëndrë të dy krahët drejt, dhe pastaj ulim duart anësh në tokë, dhe ecim me kujdes për para me duar, lëshojmë balin si për gjurit të djathtë. Relaksojmë kurrizin. Ndjejm streçimin më shumë tek ija e djathtë. Prap frymarrje të thella të ngadalta. Ndjekim frymën. Dhe vëshkojmë ndjesitë në trup. Me frymëzirjen tjetër afrojmë duart. Lëshojmë kryqëzimin i hapim këmbët pak anash dhe sillim gjurin e djathtë drejt tokës, kryqëzojmë kyçin e majt nga ansorja jashtë me e gjurit të djathtë për të afruar dhe më shumë drejt tokës për të lëshuar ijen. I lëshojmë të dyja këmbët, gjunjët këmbët bashk, duart pas kofshve, balancojmë në ije dhe i ngrejmë pulpat paralel me tokën, i mbajmë duart e kofshët ose krahët të shtrirë dhe bëjmë 4 frymarrje këtu në half boat pose, ardhanavasana. Forcojmë barkun. E mbajmë kërthisën të aktivizuar, të tërhequr lart drejt diafragmës, edhe një frymarrje thellë. Frymëzirje me ngadalë, kryqëzojmë këmbët, duart në tokë poshtë shpatullave, një nga një drejtojmë këmbët në fund të tapetit, gjejmë high plank, shpatullat mbi duar. Lëvizim pak para mbrapa, pesha drejt duarve dhe drejt këmbëve. Në majat e gishtave, përpara, frymëzirje themra drejt tokës, pa e ndryshuar pozicionin. Marrim frymë në high plank, gjunjët në tokë, përthyem bryllat anash brinjve, me kujdes ulim gjoksin në tokë. Nga këtu, baby kobra ngrem duart dhe gjoksin nga toka, i mbajmë gishtat e këmbëve fort në tokë, dhe dy frymarrje ngrihemi pak më lart. Frymëzirje qëndrojmë, ulim me kujdes duart në tokë, anash gjoksit dhe shtym në tabletop, ngrem gjunjët në downward dog. I mbajmë gjunjët pak të përthyer, shtym ijet lart dhe mbrapa
dhe pastaj lëvizim në vend, përthyejmë njërin gjuhë, drejtojmë këmbën tjetër të sinkronizuar me frymarrjet ose frymëzierjet. Marrim frymë, përthyejmë gjuhën e djathtë e nxjerrim, përthyejmë tomatin, drejtojmë të djathtën. Edhe pak lëvizje këtu duke ndjekur frymarrjen tuaj me ritëm shumë të ngadalt. Dhe sjellim gjurin e majt në tokë, kryqëzojmë të djathtin mbrapa, ulemi dhe njëherë me kujdes. Drejtojmë këmbën e djathtë poshtë. E lëmë këmbën e majt në ansorën e jashtme të këmbës anash ijes. Dora e majt qëndron në tokë, dora e djathtë e ansorja e majt e kokës. Dhe përkullim veshin e djathtë drejt supit të djathtë. Qëndrojmë duke streçuar qafën, ansorën e majt. Frymarrje të ngadalta dhe prapë shpina sa më drejt dhe vertikal me tokën. Në fund të frymëzierjes e kthejmë kokën në qendër, ngrem krahun e majt, mbyli pas kokës, dora e majt është mes shpatullave, dhe me dorën e djathtë do tërheqim mbryllin e majt më afër qendrës, dhe do përkulemi lateralisht nga e djathta për të streçuar ansoren e majt të trupit. Mundohemi të mbajmë ijen e majt në tokë. Të dyja ijet qëndrojnë poshtë. Bëjmë pak frymarrje të ngadalta këtu. Me ngadalë duart në tokë, mbajmë këmbët si që janë, ecim për para me duar, përkulemi balli si për gjurit të majt, ose faqja, ose veshit, nëse nuk arin vetëm, afrojmë kokën drejt gjurit, gjithsesi përkulja në shpinë dhe streçimi pasiv të ndodhi. Këmbën e djathtë, këmbën e shtrirë, mbajmë aktive, gishtat të rishën lartë drejt gjurit, ndërkohë që pjesa tjetër e trupit është relaksuar dhe streçimi është i përqëndruar tek ija e majt. Frymarrje të ngadalta. Frymëzierje të plota. Qëndrojmë dhe një frymëzierje dhe me ngadalë afrojmë duart. Lëshojmë kryqëzimin të dy gjunjëve të përthyer, gjurin majt drejt qendrës së tapetit, kryqëzojmë kyçin e djathtë nga ansorja jashtë me gjurin të majt për ta lëshuar streçimin. Nga na e kundërt, një frymarrje, frymëzierje e plot, e lëshojmë. Gjejmë dhe njëherë half boat në majat e gishtave të duarve, pulpat paralel me tokën, ose dhe njëherë duart e gjunjët. Por ta bërë pak më të vështirë, pak më aktive, do shkojmë në low boat dhe në half boat. Frymarrje, vim, shpatulla drejt tokës, frymëzierje gjunjët drejt gjoksit. Mund t'i mbani duart e kofshët gjatë gjithkohës për t'ju ndihmuar, ose mund t'i mbani krahët të lëshuar në ajër për t'a vështirësuar edhe më shumë. Qëllimi është prapë të forcojmë muskujt e thellë të barkut, edhe një marrim frymë e nxjerrim gjunjët drejt gjoksit. Me ngadalë kryqëzojmë këmbët, duart në tokë, bëjmë hapa mbrapa me këmbët në high plank. Shpatullat mbi gishtat e duarve, gjunjët në tokë, bryla të përthyer gjoksi në tokë çaturanga. Këtë radhë dhe i lidhim të dyja duart në grusht pas shpine, tërheqim supe drejt njëri tjetrit dhe pastaj duart drejt këmbëve ngrem gjoksin nga toka. Këmbët i mbajmë në tokë. Dy frymarrje ngrihemi pak më lart. Frymëzierje e plot. Forcojmë dhe pak muskujt e shpinës, marrim frymë. E nxjerrim dhe në fund të frymëzierjes lëshojmë ballin në tokë, duart pas anash gjoksit dhe ngrem gjunjët në downward dog, jet lartë dhe mbrapa, gjunjët pak të përthyer. I sjellim me kujdes të dy gjunjët në tokë, qëndrojmë mbi gjunjë, duart para gjoksit, frymëzirje do peshojmë në një vigjit trupi mbrapa drejt këmbëve. Marim frymë, shkojmë mbrapa, frymëzirje vim për para barku, fuqishëm aktiv, forcojmë kofshët, marim frymë mbrapa, e nxjerrim për para. Edhe një frymarrje mbrapa. Frymëzierje vim drejt, vendosim duart në fund të shpinës dhe vim në një variant të camel pose. Ngrem gjoksin lart, mbryla drejt njëri tjetrit dhe përkulemi pak mbrapa, po duke i mbajtur ijet sipër gjunjëve gjatë gjithë kohës. Sillim duart para gjoksit
dhe me nga dal ulim jet tek themrat që ndrojmë një frymarje këtu. Frymëzirje duart në tokë, në tabletop. Me nga dal sjellim gjurin e djathtë drejt hundës, këmba e djathtë mes duarve, që ndrojmë në majat e gishtave dhe ngrem gjurin e majtë. Duart në grush që të mos në zëmbin kyçet, afrojmë jet pak më afër tokës, po duke mbajtur këmbën e majtë drejt edhe një frymarje. Në frymëzirje ulim gjurin e majtë dhe gishtat në tokë dhe qëndrojmë në low lunge dhe pak marrim frymë, gjithmonë duke i sjell jetë sa më afër tokës. Gjuri i djathtë qëndron sipër kyçit të djathtë. Me ngadalë e shtym këmbën, ngrem gjurin e majtë, afrojm këmbën e majtë përpara. Frymëzirje përkulemi drejt gjunjve. Frymarrje drejtojmë dhe njëherë shpinën dhe krahët, frymëzirje ballit e gjunjët, gjunjët mund të përthyhen, edhe një frymarrje drejtojmë shpinën. Frymëzirje përkulemi. Frymarrjen tjetër ngrihemi plotësisht lart me duart bashk, lëmbët drejt qiellit, zgjatemi dhe më lart dhe pastaj tërheqim krahët mbrapa, hapim gjoksin lart. Mundemi ta mbajmë barkun aktiv edhe frymëzirje përkulemi ballit e gjunjët. Marrim frymën shpinën këmbët drejt, frymëzirje hap mbrapa me të dyja këmbët në high plank, me kujdes gjunjët në tokë. Gjoksi në tokë, chaturanga. Të ra do shkojmë në locust pose, prap duke forcuar shpinën, balli në tokë, pjesa e pasme e duarve në tokë, ngrem gjoksin edhe këmbët nga tokë, ndërkohë që shtypim shpinët e duarve në tokë. Edhe një frymarrje ngrihemi pak më lart me gjoks dhe me këmbë, pjesë të brendshme të këmbëve bashk. Në frymëzirje e lëshojmë me ngadalë duart anash gjoksit, shtym mbrapa në tabletop. Marim frym thellë këtu. Frymëzirja frym themrat pak më afër tokës. Qëndrojmë edhe një frymarrje. Frymëzirje plot. Sjellim të dy gjunjët në tokë dhe pastaj këmbën e djathtë përpara mes duarve. Vendosim grushtat anash themrës së djathtë, gjuri majtësh i ngritur, afrojmë jet drejt tokës. Qëndrojmë për dy frymarrje të tjera, mundohemi ta drejtojmë këmbën dhe pastaj në frymëzirje ulim gjurin dhe gishtat në tokë. Qëndrojmë dhe pak këtu, marrim frymë. Frymëzirje jet pak më afër tokës dhe pastaj me kujdes i shtym mbrapa, tërheqim këmbën e djathtë përpara. Të dyja këmbët bashkë, përkulim gjunjët një nga një. Dhe pastaj duke i mbajtur këmbët sa gjërësia e ijeve dhe gjunjët të përthyer me gishtin e dytë dhe të tretë të dorës, kapim yogi to grip, përthyem mbryllat anash, tërheqim supet larg nga veshët dhe afrojmë majën e kokës drejt tokës. Qëndrojmë për pak frymarrje, barku dhe kofshët bashkë. Ngrem ijet pak më lartë. Në fund të frymëzirjes tjetër e lëshojmë, drejtojmë shpinën dhe krahët, lëshojmë gishtat e këmbëve, bashkojmë këmbët dhe drejtojmë shpinën në tadasana. Marrim frymë me krahët lart, edhe një herë duart bashkë, pëllëmbët lart, hapim gjoksin, përkulemi pak mbrapa me pjesën e krahëve dhe me frymëzirje duart para gjoksit. Një frymarrje këtu, në frymëzirje përkulemi balli drejt gjunjve. Frymarrje shpina këmbët drejt. Frymëzirje në high plank, gjunjët në tokë ose të ngritur chaturanga. Këtë radhë në kobra duart poshtë supeve, marrim frymë ngrem gjoksin dhe kokën. Në frymëzirje shtym mbrapa mbi duart dhe gjunjë dhe pastaj në downward dog. Frymëmarrje këtu. Frymëzirje të dy gjunjët në tokë drejt fillimit të tapetit, ulemi me kujdes një moment. Vithet e themrat, marrim frymë dhe pastaj i drejtojmë të dyja këmbët përpara. Gjejmë distancën, këmba e djathtë në vime gjurin e majtë dhe këmba e majtë në vime të djathtën, duart një hap pas ijeve. Do ngrem ijet lart nga toka me barkun të aktivizuar dhe ngrem gjoksin lart. Reverse tabletop, purvottanasana, qëndrojmë për pak frymarrje, prap duke forcuar muskujt e shpinës dhe të barkut njëkohësisht këtu. Shtypim fort duart dhe këmbët në tokë. Me nga dal e lëshojmë.
Namaste.